Sokol, e vështirë për ta përjetuar, për të humbur këtë fitore në këtë mënyrë? Nuk ka mundësi, do më thonë, jemi të shëkuar, nuk e di. Të pësojmë gol minutin e fundit prapë. Nuk e di, do më thonë, është një moment jo, një jo e malë për ne. Përbal një ekipi me 10 veta. Së ngele gjotë jetë vetëm të jithemi gjithë shqiptarëve, gjithë tifozëve. Ndjesë dhe përgjësia është e jona. Jemi një moment që gjëra duhet ndryshojnë. Se kush duhet ndryshoj, apo qka duhet ndryshojnë, janë njerëzit për katës që do të shikojnë gjërat, por nuk di që atë them, të shëmë gollë minutin e fundit prapë, është smunja jone e vjetër, e cila nuk po na hiqet, nuk mund të vazhdojmë kështu, do më thënë. Unë sot kisha shëritin e kapitenit në krah, edhe ishte hera parë, po do është të po them e dhe lafë më shumë, unë mbaj përgjësin i pari duke qenë fush, mbaj përgjësin qofë se për ndryshuar gjërat si ka leshi, do ishte mirë mos ishte pjesë e kontarës. Unë jam shumë dakord që edhe kjo hap let bëhet, apo edhe me dikush tjetër, vetëm që kontarja të shkëlqejë dhe gjithë ato njerëz që ishin sot stadium dhe ato që na shohin nga shtëpia të ndjehen të lumtur kur shohin kontarën dhe jo në këtë pikë. Është zgënjim, është keqardhje apo diçka më shumë se kaq? Tani rezultatet janë ato që tregojnë. Ne kemi punuar, nuk është se s'kemi punuar, jemi munduar për t'i bërë gjërat ashtu si duhet. Por rezultatet, në fundit, rezultatet tregojnë, statistikat tregojnë shumë, por ne statistikat nuk janë të mira, lem për dëshiruar dhe përgjësit duhet i marim. Unë i marë përgjësit e mija, si që a thashe më parë, dhe komtarje duhet ndryshoj. Nuk mund të vazhdoj këtë gol i fundit, minutin e fundit, domethënë është shkatrim për ne, nuk e di çfarë të them më shumë. Mund të ketë një kufje çkallësh? Faleminderit Sokol. Do t'ja thot Lila një pyetje nga Lila, shkurt, mund ta mbash. Është e pa